Role is to echo Goldie and Alda's welcome to everybody and to say thank you to all of those who made this possible. And I also want to say, Mr. Arbana, that I will be honored to welcome you back 50 years from now to the 150th year celebration. As you can see, a lot of people did a lot of things to make this happen. So I want to especially thank Mayor and Mrs. Basha for your contribution in providing these great entertainers for us. Haydn and Riselda. Haydn and Riselda, Sejdiu, I want to thank you also for your contributions tonight and the professionalism that you have shown. By the way, my friend and fellow farmer, Haydn, tells me that in Albania, rain means wealth. So it is my pleasure to share the wealth with you tonight. But also to recognize that your country has a lot more wealth than rain. You have a tremendous culture and history, and it has been fascinating to experience the culture and history as I have traveled around your country. We have now been to Thetti. We have been to Saranda, we've been to Durrës, we've been to Korça, and this next week we're going to explore a little bit around Goskapoja and see what that part of the country. And I can say again, as I said last year, everywhere I have gone in Albania, I feel more at home and more welcomed than I do at home and welcome. I have also had the pleasure of attending 2 weddings in Albania. They are so fascinating to me to see the history, the symbolism, and the tradition that it makes me want to get married again. I can say that only because my wife isn't here. You will not tell Mrs. Ashby. Will I not? No, please don't go. So I learned more about weddings by reading Riselda's book. But I also noticed she said a few very interesting things that, again, I want to point out to you, because sometimes you don't think about your own culture. I would like to quote Riselda. Albania is well known. One of the characteristics of Albania worldwide is its will to preserve all the values and its folk creations amongst the generations. Also, Riselda said that the traditional dances evoke interest, enrich people, bring out the artistic soul of the people of Albania for generations, the new generations, to understand and emulate. And stay the same, basically. That doesn't change, and I'm so happy that I know some of these things dancing will not change. So I've said enough about her book. I would like to hear from the author. Përshëndetje, zonja dhe zotrinj. Ndihem shumë e lumtur për faktin se jemi mbledhur këtu të gjithë së bashku për të festuar këtë mbrëmje shqiptare, kaq të bukur që na bashkon po ashtu të gjithë së bashku. Ndihem dhe e lumtur për faktin se kjo skenë, kjo sallë është mbushur plot me dashamirës, me prindër, me nëna dhe me fëmijë që na falin shumë dashuri. Me shumë dëshirë do doja të prezantoja librin tim të tretë, i cili kësaj radhe vjen për folklorin shqiptar, për etnokoreologji në fakt e folklorit shqiptar, dhe do kisha këtë kënaqësi ta ndaja bashkë me ju. Së pari, para se të filloj, dua të bëj disa falënderime, sepse fal këtyre mbështetjeve unë jam sot këtu me këtë libër në dorë. Së pari dua të falenderoj bashortin tim, Ajdin Sejdia, i cili bëri të mundur këtë kontribut dhe zhvillimin e këtij libri. Ka qenë një mbështetje shumë e madhe për mua dhe për këtë dua një duartrokitje të fortë. Mrs. Riselda would like to thank you, her husband, Ajdin Sejdia. Falenderoj Universitetin e Artëve, i cili çdo herë e ka vlerësuar librin tim dhe e ka mbrojtur me shumë fanatizëm. Në veçantë rektorin e Universitetit të Artëve, zotin Petrik Male.
important her new book. Gjithashtu edhe që kjo mbrëmje u realizua sot kaq bukur dhe që ne ndihemi shumë mirë, jam shumë e sigurt. Falenderoj Zotin dhe zonjën Basha që kontriboi për këtë mbrëmje, gjithashtu dhe Aidin Sejdiu. Faleminderit. She also thanks Me shumë përzemërsi falenderoj dhe Zotin Gjeri, i cili na ka mundësuar këtë ambient dhe më ka pritur me shumë përzemërsi për këtë ide që unë hodha dhe falenderoj shumë për këtë. She would also like to thank you, Dr. Riselda, for giving her a chance to spend here today. Falenderim të fundit dhe të veçantë e qoj për profesorin tim modestin e doktoraturës, Agron Xhagolli, është ai që na ka mësuar shumë mirë dënësisht që ne kemi arritur të shkruajmë të libra kaq bukur kështu siç mendojmë. Kjo mbrëmje ka shumë surpriza dhe mendoj që do kalojmë shumë bukur. Nuk doja të zija shumë kohë me fjalët, por parathënien dua ta lexoj me shumë kënaqësi se çfarë përmban ky libër. Ju lutem mund të ma vini. She will now read the singers. It's going to be an amazing show. Okay, let's start. Thanks. Tiparet etnokoreologjike të folklorit shqiptar shfaqen në një vëllim të vetëm të botuar në dy gjuhë, shqip dhe anglisht. Frymëzimi im personal dhe tepër i përzemërt bëri që ky libër të promovohet e të lihet në shenjë kujtimi dhe urate për 100 vjetoren e pavarësisë së Shqipërisë. Ndihem vërtet shumë e lumtur që pas dy vëllimeve të mia monografike mbi kërcimin modern, të jem autore dhe këtij vëllimi patriotik shqiptar. Ky libër, mbi të gjitha mbart vlera koreografike, të cilat në brendësinë e krijimit të tyre e bëjnë vallën më harmonike dhe më tradicionale. Historia e popullit tonë shqiptar ka lindur me vetë popullin e lashtë dhe njëkohësisht kultura e tij e pasur e artit pamor, zanor dhe vizual kanë pasuruar metodën e të menduarit bukur, të kërcyerit bukur dhe të jetuarit bukur. Do you want to translate now? And the English version. My personal and very cordial has enriched the approach of nice thinking, beautiful dancing, and nice living. Ky libër shpreh-dukshëm dhe fuqishëm tiparet e tij etnokoreologjike duke zbërthyer çdo detaj të sinkretizmit folklorik koreografik shqiptar. Libri mbart në vetvete rituale të dasmave shqiptare në treva të ndryshme, vallëzimin popullor dhe karakterin e tij dominues. Gjithashtu, përmban dhe elementin dekorativ dhe estetikën artistike. Këto dokuri e bëjnë etnokoreologjinë më të pasur dhe zënë një zanafill të gjerë për sa i përket rrjedhës së saj rrezulluese. Pikërisht, këto detaje rrethuese e bëjnë këtë vëllim që të shpreh fuqishëm ritualin e mendimit popullor të zakoneve, gëzimeve, hidhërimeve, dashurisë për vallën, këngën dhe vetë jetën tonë burimore që ka jetuar dhe vazhdon të jetojë në folklorin shqiptar. Me lindjen e artit dhe me edukimin e tij, njerëzimi krijoi një vizion të pasur drejt një rruge të suksesshme dhe origjinale që është folklori shqiptar. Upon the arising of art and its education, the mankind created a rich vision towards a successful and genuine root, that is, the Albanian folklore. Të ndihesh të bukur në shpirt, të jesh tradicional, të kërcesh, të festosh, të këndosh, të tregosh, të mësosh dhe të shkruash, ky është folklori shqiptar. Faleminderit o Zot që më dhe fuqinë për të bërë pjesë e kësaj krijtarie. Bëni atë që ndjeni brenda jush, ndihuni të lirë, ecni përpara dhe bëhuni artist. To feel the beauty in your soul, to be traditional, to dance, to celebrate, to sing, to show, to learn, and to write. The Albanian folklore is like that. Thank you, God, for giving me the strength to become part of this creativity. Do what you feel inside of you. Feel free, move forward, and become an artist. Zonja dhe zotri, pa unë për kohë do desha të ftoja zotin Petrit Malaj për të thënë dy fjalë për monografinë e shkruar. Faleminderit. Without any further ado, Mr. Petrit Malaj. Faleminderit. Faleminderit. Për mua është një surprizë nata e sotme në fakt që jam brenda kësaj shkolle të mrekullueshme, ku shoh nxënës, prindër, mësues dhe të gjithë këta njerëz që janë mbështetës në një proces i edukimi që ne kemi që në familje dhe vazhdojmë edhe më tej. Mirëmbrëma zoti kryetari i bashkisë, mirëmbrëma zoti drejtor, mirëmbrëma të gjithëve. Personalisht nuk dua të zgjatem shumë, por mund të them që secili prej nesh në forma të ndryshme po feston këto ditë një moment shumë të gëzuar.
Pikërisht një ndër ngjarjet apo ngjarjen më të madhe për secilin për ne siç është pavarësia, 28 nëntori. Dhe shkolla që ne jemi sot këtu ka gjetur një formë të thjeshtë, të bukur, të dashur, dhe pikërisht kjo më pëlqen akoma dhe më shumë dhe më bën që t'ju bëj një thirrje atyre nxënësve që janë në këtë shkollë që ktheheni pak sytë edhe nga Universiteti i Arteve, do të keni ndihmën tonë, do të keni përkrahjen tonë dhe vërtet do dëshiroja që këto vajza dhe djem pse jo të jenë pjesë e universitetit tonë. Sot unë do të them vetëm 2 fjalë për sa i takon botimit të fundit të Riseldës, sepse është botimi i tretë i saj. Në fakt ndihem shumë mirë kur kolegët e mi, pedagogët të Universitetit të Arteve, shprehin mendimet e tyre teorike dhe shkencore për elemente të ndryshëm të formimit dhe të edukimit profesional të studentëve tanë. Pikërisht Tiparet, Etnokoreologjike të folklorit shqiptar, botimi i fundit i Riseldës, ka në bazë momente të rëndësishme të folklorit shqiptar, të tabanit tonë kombëtar, të cilat vinë fort bukur jo vetëm nëpërmjet pasqyrimit të saj në mënyrën teorike, por fort mirë edhe në atë fotografike, dhe një befasi shumë e këndshme e librit janë edhe fotografitë cilat Riselda vetë thotë që i ka bërë me studentët e Universitetit të Arteve dhe për këtë e falenderoj shumë. Gjerasin, t'ju përgëzoj edhe njerë për këtë mbrëmje të mrekullueshme, Gjerasin ta uroj Riseldën për botimin e saj dhe faleminderit për ftesën, vërtet dëshiroj të jem një mik i mirë i shkollës tuaj. Faleminderit. Kontributin që dha për realizimin e këtij organizimi artistik. Faleminderit. Me njerë pa unë bërkot të doja të ftoja zotin Ajdin Sejdia. Mirë mbrëma. Unë se t'ju marrë shumë kohë se veç deshta me ju urue 100 vjetori. I would like to say that 2 words. We have to thank America that we are celebrating the 100th anniversary, and we thank you for this event. And about my wife, she wrote the first book in Albanian and English about the culture that maybe can be used in the schools and the children to learn something in that language as well. And I don't know what to speak about my wife. But, Faleminderit zoti Ajdin. Siç e pa dhe vetë libri u promovua nga zonja Riselda Sejdia, ndërsa unë doja të ftoja balerinat e universitetit.
ikizlarve. Is you are dedicated. Whoa, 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 nothing I don't know. Whoa, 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 now you're in my soul. Hey, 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 ah. Hey, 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 ah. There is a place where I can stay and nothing more. I cannot dream, you wake me up and I can't sleep no more. You feel my heartbeat singing on your melody. Your smile, my muse, the brightest thing that I can see. And I'm gonna stay with you as long as we see the sunset on our rise. And then dreams will came and together we will see the morning light. My lies, my worries, my hates go straight into another way. My feeling, my smile, my blood, my heart is you I dedicated. Whoa, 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 nothing I don't know. Whoa, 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 now you're in my soul. Hey, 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 ah. It's all about this, and I'm feeling good. Because you make me happy when it's fine. Just a little while longer, hold on. Just a little while longer. Everything will be alright. I'm telling you to pray on. Just a little while. Pray on. Just a little while longer. Pray on. Just a little while longer. Everything will be alright. March on. Just a little while longer. Oh, march on. Just a little while longer. March on. Just a little while longer. Oh, everything will be alright. Come on and ride on. Just a little while longer. Oh, ride on. Just a little while longer. Ride on. Just a little while longer. Everything will be alright. I'm telling you, march on. Just a little while longer. March on. Just a little while longer. March on. Just a little while longer. Everything will be alright. I'm telling you to hold on. Just a little while longer. Just a little while longer. Hold on. Just a little while longer. Everything will be alright. I'm telling you, everything will be alright. I'm with this back. Everything will be alright. The moment I said it, the moment I opened my mouth, letting your eyelids bulldoze the life out of me. I know what you're thinking, but darling, you're nothing can
and straight. Suddenly things just happen, we can't explain. It's not as good as what you say.
me qingin si për gjumin, e kam non shpirtin të, me gjellëshën si për synin, ti po t'je kara dyse, me qingin si për gjumin, e kam non shpirtin të. E jom tiron si vjetër, me në lidën babate, rom si uski ku jenë tjetër, për dashni për ahen. Jom tiron si vjetër, me në lidën babate, rom si uski ku jenë tjetër, për dashni për ahen. Run for your brave people.
Alright, as we were dancing, we noticed that some of the people that are invited are leaving. So please stay and join us for the cocktail. Umre që juve po iknit, por programi nuk ka mbaruar akoma, nëse vazhdoni në turmarin tuaj është zhvilluar. Ata që turmarin nuk do të sponsorizuar nga Sejdiu. Ju lutem vazhdoni atë. Ah, okay. Ku ju Silvato? Hajde na udhëheq ti, esa udhëheq në kalendar. Dashamirë shëmtarë. Ja tregu baba. Ja di profesor Shqiptar. Studentëve të stafit shqiptar të shkollës, të cilit me përgatimin e tyre i dhanë ditë të saj mbrëmje të suksesshme. Ani Sejdiu, Riselda Shehu, Entena Tiparet, Etnokoreologjike, Ja, dat wil ik even.